mohohen. Prandaj unë mendoj që duhet t'i lëmë ta nxjejnë karriken, si thot populli një herë, për të dhënë vlerësime. Ndërsa për zotin Tim Albasha, unë mendoj që Albin Kurti e ka kuptuar me vonesë që nuk ka të drejtë ta ul deri në atë nivel përfaqësimin e Kuvendit Kosovës. Çfarë skenarësh janë të mundshëm tani? Zgjedhjet e reja do të mandatohet edhe opozita, apo mendoj partia pas lëvizjes së vendosur në këtë rast PDK, apo çfarë skenarësh e presim? Kemi pas disa muajsh edhe çështjen e presidentës. Ka skenar të mundshëm për arsye se këta njerëz domethënë nuk është lehtë t'i analizosh. Këta shahën 8 muaj dhe ulën për momente të caktuara dhe e formojnë një qeveri me interesat të cilat vetëm ata dinë t'i kalkulojnë mes njëri tjetrit. Janë të çuditshëm dhe mund të ketë vendimarrje të çuditshme. Ani pse unë pres që të kemi zgjedhje të reja, sepse koalicionet në këtë kuptim janë të panatyrshme. Në qoftë se do të kemi një qeveri të opozitës, aty pashmangshëm do të jetë edhe lista serbe. Nuk mendoj që partitë shqiptare do dëshironin në këto momente të kishin një qeveri me listën serbe në koalicion. Në anën tjetër, nuk kanë as mandatar për kryeministër të opozitës së bashkuar. Dhe këto janë ato treguesit që unë mendoj që definitivisht do të kemi zgjedhje të reja. Ani pse edhe zoti Kurti e përmendi që 3 parë zgjedhje brenda një periudhe të shkurtër është ngarkesë e madhe, edhe për popullin, edhe për psikologjinë e përgjithshme, dhe kostoja atyre jashtëzakonisht.